Shkencëtari francez Becquerelli vendosi një plak fotografike të mbështjellur në një copë letër të zezë bashkë me disa copa të komponimit të uranit në një dollap. Si befasi disa ditë më vonë, ai zbuloi se plaka fotografike ishte arsuar. Shkencëtari mendoi se kjo ishte si shkak i një rrezatimi të padukshëm që vinte nga copat e komponimit të uranit. Kjo inspiroi shkencëtarën polake Maria Curie në zbulimin e dy elementeve të reja kimike, poloniumit dhe radiumit. Ishte Maria Curie e para e cila futi në përdorim termin radioaktivitet për emitimin spontan ose të vetveteshëm të rrezatimit nga elementet të caktuara. Në të njëjtën kohë, në Universitetin e Cambridge-it, Ernest Rutherford po studionte rrezatimin radioaktiv. Kur ai përdori një fushë elektrike në rrezën e grimcave radioaktive të uranit, ai vëreti se disa grimca devijonin nga poli me ngarkesë negative dhe disa të tjera nga poli me ngarkesë pozitive. Kjo nxori në përfundim se grimca që devijonin nga poli me ngarkesë pozitive ishin të ngarkuara negativisht, identike me elektronet. Ai i quajti këto rreze me ngarkesë elektrike negative identike me elektronet rreze beta. Kurse, ato që shkonin nga poli negativ ishin grimca të ngarkuara pozitivisht dhe ai quajti këto rreze ose grimca alfa. Ky eksperiment demonstroi ekzistencën e grimcave me ngarkesë elektrike pozitive, grimcave alfa, si dhe të elektroneve të ngarkuara me ngarkesë negative.